Faleminderit kryetar, pyetje diskutime si gjithmonë në mënyrë që ta bëjmë edhe për të bërë miku. Kështu se edhe ke mungu gjatë kështu. Po. Vi nga drejt për drejt në Europa. Këtu për integrimin atje ka ngec me dy vende. S'po ecën po. Jo, si a qelloj do të fare. Nuk kushta, ashtu tha? Po, ja po të them unë që thanë atje, që fondet i partë, falë kështu se, ja të them unë që tha, edhe për i partin, këtu, tha do rrinë, ngrirë, që vazhdojmë tu në dalim televizor, kapitulli 27, për tokat, për gjithë këto zonat e rujtet mbrojtura, është taksative dhe atje, nuk mbyllën, po nuk është sigurisht shikuar ligji. To ishin dy nga elemente për post tjera, megjithatë këtu vin ndryshe, po tjera nuk diskutohet, reklamën e keni më të bukur se ne. Tani unë dëgjoj me mendje e nderuar, edhe kur dëgjoj kështu me thënë drejtën, kaq bukur që ne i kemi kaluar përtej, do të thënë këto procedura, e them dy botë që jetojmë unë dhe ju, pra ministria. Spari ju thoni ndër të tjera këto që ne jemi kaq afër, po a e dini ju te siguria, pikërisht te siguria ushqimore? Po të hysh në çdo dyqan që shet bulmet, nuk ke absolutisht asnjë lloj etiket me çfarë është i përbër ky djath gjalp gjithë kohës drejt shejtanit bir. Jo, kërkoj, me që me që edhe nga Brukseli, se si lushnjar do thosha bere Qavez dhe kaq, po them me që si vina Brukseli, do ikim prap Strasburg që t'ja për cilë, martën, desë. Tani, e dini ju këtë ministria? Po, që standardi është kjo? Ku është kjo standard? Europian, në cilin vend botës të Europës e keni parë, që nuk janë elementet përbërës të një produkti alimentar si që është djath. Nuk ndodh, nuk ka shans, është detyrim ligjor. Është detyrim ligjor. Ne nuk e kemi këtë, për si duhim në Europë ne? Ku Europë? Para. E dyta, besoj ju thoni që ne eksportojmë laboratoret e dëgjova, që vi përmendë laboratoret, edhe unë nga zlemi shketi, se them, sa para Europës qekim, po ku kthe kokën prap, atje nga fle gjumë mund lushnje, s'ka laborator. Ups, pyetja. Si ka mundëse? Myzeqeja, vendi me madhi produkteve agrobujësore, o pingat laborator? Jo, kemi fushkrujt që më largë, jo, të kalojmë që dashke Tiranët. Jo, Tiranë, fushkruj. Pra, edhe kjo pjesë prap ngëc Europa. E kupton? Tani, ne kemi agronomat, kemi institut bëjësor, edhe shikoj unë, cop letra atje, thot, dalë të shikoj qik bostanin, që e ka i mirë, hidhe, se kjo është laboratori, të shikoj qik nga prerja, nga koka, është i bukur se që i bukur shelqi më bostani. Dhe dili si ministri dhe thoni, po eksportojmë 100 ton, po e dini sa 100 milion ton shelqi janë në gartë, si pasoj e ulljes shmimit, ose që nuk e kap kosë, nuk e vlen a i ta vjeli, sot, për këtë, që ka bërë bësi, ku hynë standartë europian? Pra, laborator, përse e përket kategorisë tokës, u ka. Laborator që të vetë shikoj nuk garë, që të qatë do toka specifike nga njëra tjetra, nuk ka. Laborator, po flasë për mëzëqenu, pastaj ju mirë përgjigje për të qatë doni, po unë më dhimë se ati ku prodhohet më shumë. Laborator, lushnje divjak, edhe pjesën e Beratit, Kuçovës. Pra dhe atje nuk ka. Për plerat kimik, ankohen të gjithë. Po kur them gjithë në mënyrë absolute të gjithë. Sepse edhe njëherë për përsëris dhe nuk do të rresht të përsëriturit që ka rënë
në mënyrë absolute përputhja e elementeve kimik që man etiketa thesit me atë që përmbatin që ka vetë thesi. S'ka, ka humbë besimin njerëzit. E dyta, thak pra skema aplikimi. Skemat e aplikimit pse nuk aplikojnë njerëzit? Kanë humbë besimin ma besu. Besimin e kanë humbë. Te Ministria e Bujqësisë se fshatarët e shkrep, sepse në qoftë se ju thoni një fshatar po s'pa 3 hektar tokë nuk merr subvencionim, kjo nuk shkon. Çaj bie? I bie që ta Ministria ka ndërmend shkrit gjithë hallegjit e tjerë i thotë ikni në emigrim ju, se ne do ju marrim tokën se do ta ketë fermat më të mëdha ose kooperativat që vazhdoni ta kthejnë kooperativat mbi 3 hektar, apo do të kesh lop nga 10 e çut 5, pse jo për kokë? Apo dele që merrnin borxh njëri nga tjetri dhe çonin. Edhe kjo është hyn te siguria ushqimore. Ma besoni. Tani e di Ministria e Bujqësisë se shikoj shumë ministra që bën festën e grurit, që gruri ka rënë mbjella gati me 80% 3 vitet e fundit. Shqetëson në një kjo pjesë? Ka rënë me... ka prodhim, po, ka opingat, s'pëndisa s'kombajnat me ata, pra me 80% si përfaq dhe mbjella me grur. Ka në rënë, si vjetë. 3 vitet e fundit, se ka ardhur degradit dhe këtë vit s'me një e zguximit. Arsye pse, dini? Sepse duke mos i rimbursur shteti as si sen këtyre zotrime që mbjellin, po fillojnë ta mbjellin vetëm për lop. Sepse gruri Ukrainas në bursë është shumë herë më lirë se sa i del kosto një fermerit për të mbjellë grua. Kështu që s'ka me interes njëri. Kanë dalë me humbje. Pra, po të shkosh në zonën e Imshtës, një nga prodhuesit më të mëdhenj të shalqirit, 8 milion ka humbë të dora parë. Nga një person tek që ka mbjellë. Ka 8 milion. Kam përfitur, po, a ka pas fitues në këtë zonë? Po, ka pas. Po flasë Myzeqe, tani, kam pas vetëm ata të prodhimit serës, që kanë kapë të shmin. Pjesa tjetër, ju ftojt gjithë, ve me fermer, dhe ti pyesën vëllai si e me lekë të shalqit, ke fitur, ke dalë brazë, po me humbi. Të një i serës në proporcion me atë të fushës, ju e dini mirë, ka këto elementet kimik, këto përmarrje, e dini sa ndryshon, sa shumë, që të gjithë si anë, pikërisht, pastaj kthehemi prapë te Europa, që ç'a ndodh. A do të them që para një kur flisim për sigurinë ushqimore, ju që Ministrisë së Bujqësisë keni dhe gjithë elementet e tjera, shkojnë për marketet dhe shikojnë gjithë produktet që nuk i kanë përmbajtje se sa qyshtek. Dhe dyta, pse nuk i nxjini në laborator, nëse i thot 100% qumësh, ku diun, 10, po ta shikojsh është 7 me 30, dele me 10. Jo nuk ndodh kjo, sepse po the qumë është djath 10, është djath 10, nuk mund të jetë 7-30 me djath me lope apo me dele, nuk ndodh. Vetëm në Shqipëri ndodhin këto. Që tjetër thotë etiketa dhe çmimi, edhe tjetër ka produkti. Mirë, por kjo është bërë shumë shqetësuese. Sepse njerëzit realisht, unë e di se jam koshent për atë që marr, që është 60 apo 60-40 ose 70-30. Po njerëzit e tjerë nuk duan. Keni produktet e tjera, salamra, mos o zot. Mos o zot. Pse keni frikë nxjini në laboratore, ti shikoni dhe se s'ka në gjë të keqe, t'ia ktheni mrapsht atyre, nuk po them mbyllni biznese. Para marrë lani biznese tani që la digjenerojnë të kjo pjesë, prap nuk shkon. Dhe kjo bëhet për mungesë laboratori. Ma besoni që bën mungesë laboratori. Siç kishi problemin e grurit ju që erdhi me aflatoksin, çaj quhet atë. Ku e quhet ju për ekspertime? Çutja e shtetit? Një pjesë? Pse? Pse s'kemi kapacitete laboratorike ne dhe gjithë ato shumat, ato kujtalt me grur që vinin, ne nuk i përballonim, do t'i kontrollonim. Kjo është e vërteta që duhet me thënë shqiptarëve pra, që nuk kemi laboratore. Dhe çfarë do bëj qeveria për të shtur laboratorët, se nuk i përballojmë dot. Në kufi, i çojmë ashtën presim 20 ditë, edhe na ikën gruajt e tij pa ditur. Këto duhet me thënë. Se ka të bëjë me sigurinë ushqimore. Nëse kjo s'është e vërtetë, më thoni kjo s'është e vërtetë. Që s'janë bërë analizat jashtë. Më thoni që s'është e vërtetë kjo. Pse s'kemi kapacitete. Pra ne nuk mund të themi që jemi një hap për tej. Jo, nuk kemi një hap për tej.
Ne jemi 7 hapa mrapa. Se Vallja ka 3 hapa para 2 mrapa, ne jemi 2 para 6 mrapa. Nuk kemi laborator. Se du të me qenë si qertë, ne do marrim një grant se do bëjmë këtë laborator se janë emergjente, se kjo është kushtet, duhet më kthym nga kjo punë. Po jo se do marrim €1 milion, me €1 milion po bën këtë laboratorët, se €50.000 bën një laborator. Ka dhe shumë laborator shumë të mirë që bëjnë shumë më shtrenjtë, po minimalisht këto që të marrim se na vjen na bllokojnë të gjitha, ku japim certifikata këtu na bllokojnë, vetëm shteti shqiptar. Dhe ju e dini një pjesë të mirë të nderuar, që dhe ata bujq sinqert, të ndershëm, të mirë, që ka pa fund, sepse nuk jam kundër tyre, jam kundër aty që nuk kontrollojnë produktin që ata përdorin për të hedhur, prerat kimik, dhe nuk janë që kanë dëshirë ata, sepse në fundit ata japin ushqim kalamarit vetë nga jo, duke besuar në etiketën që kanë prerat kimik. Mba besoni këtë, nuk ka njëri që të vrasë njerëz. Por ama, kur ne dalim 2 javë për shembull përpara Kroacisë, përpara Serbisë, përpara shumë vendeve tjera ku ne bëjmë tranzit, dhe ata ne bllokojnë pikërisht për të kaluar produkti vet. Ku është qeveria shqiptare? Te nuk e dini, e di. Pra forca zero qeverisë shqiptare që po hyn në Europë për të ndaluar abuzimin që i bën produktit shqiptar. Sepse shqyqyra i shkreti po e shet, shqyqyra i shkreti arriti ditët, shqyqyra i shkreti me thonje, me mishe, me shpirë ka bërë, dhe kur vjen puna aty ndalon dhe i kthen. Pse kjo nuk duhet ndodhë? Nuk ndodh, se ai që ka kaluar aty ju besoni. Kaq pak është sa po mbaroj se mbaroj. Me që u shqetësoj. Mbaroj me qenë. Kjo është për një gjë që dhe për ato produkte që janë mira dhe besoj se në intereson gjithëve ne që shteti shqiptar duhet të ketë forcë dhe guxim për të thënë dhe për të kaluar, ose do t'i përgjigjet në të njëjtin monedh siç ne na përgjigjen ata në lan kufi. Pra, unë këtu nuk shoh se duhet të revoltoheni ju që po marrë minuta, kur me të vërtetë kanë një shqetësim gjithë fermerët shqiptar që çojnë produkt jashtë. Faleminderit. Jo, më nuk u revoltuam ne, pse konsumove minutat.